Luzem, në thoni nëse shihen mërat apo jo. Nuk kemi 11-7, 1-1, 8-12, 6-6, 13-14, 5-27, 12-6, 14-14, 15-15. Duam të gjejmë ekuilibrin e kësaj loje. Duam të gjejmë ekuilibrin e kësaj loje. Pra, cili është ekuilibri, çfarë do bëj lojtari i parë dhe çfarë do bëj lojtari i dytë, çfarë do zgjidhë, çfarë do zgjidhë lojtari i tretë. Këtë po mundohemi të gjejmë. Ky është Elbi. Dhe për ta gjetur këtë çfarë bëjmë? Fare thjesht krahasojmë strategjitë. Që në thelb është thjesht krahasojmë dobit që përfiton secili nga dy alternativat e ndryshme. Që ka dy alternativa të ndryshme të cilat po krahasojmë. Ka shumë alternativa, ka 3, mund të ketë 15, nuk të intereson shumë kjo gjë. Na intereson të zgjedhim, të gjejmë çfarë do zgjedhë ai. Dhe për ta gjetur këtë gjë, ajo që bëjmë është thjesht të krahasojmë dobit. Ka një pjesë, pra thjesht krahasojmë numra. E pam dhe rand që ka lojtë. Ta shohim dhe tani. Supozojmë se marrim e nisim nga lojtari i parë dhe krahasojmë strategjin A me strategjin B. Ju mund ta nisni në provim nga të doni. Njësoj është. Krahasojmë strategjin A me strategjin B. Në qoftë se lojtari i dytë zgjedh D, nga strategjia A është 11, nga B-ja merr 6. 11 është më mirë se 6-a, pra në qoftë se lojtari i dytë zgjedh D, lojtari i parë do preferojë A. Në qoftë se lojtari i dytë zgjedh N, nga A-ja merr 1, do bëj 1 njësi, nga B-ja 13. Pra në qoftë se zgjedh N, ky do preferojë B. Që thotë çfarë? Do thotë fare thjesht nuk mund të vazhdojmë krahasimin e këtyre dy strategjive, sepse e kuptojmë me një herë që në një rast dominon A-ja, kur ky zgjedh D, në rast tjetër dominon B-ja, kur ky zgjedh E. Pra nuk mund të eliminohet asnjëra, edhe në qoftë se të gjitha ka 100 strategji të tjera. 100 strategji të tjera të ketë më pas. Lojtari i dytë. Edhe të gjitha të japin dobi lojtarit parë më të lartë se tek A-ja, përsëri nuk do mundet ta eliminoj B, sepse në një rast, në vetëm një rast, kur ky zgjedh N, B-ja jep dobi më të lartë. Pra nuk mund të vazhdojmë këtë gjë. Si do të çfarë? Duhet të ndryshojmë krahasimin, të krahasojmë diçka tjetër. A-ja me B-n nuk na doli, nuk vazhdojmë më. Krahasojmë B-n me C-n për shemb, ose A-n me C-n. B-n me C-n. Krahasojmë B-n me C-n. B-ja, kur ky zgjedh D-n, 6, 12. Jemi ke C-ja. Kur ky zgjedh E, 13, 14. A, përsëri jemi ke C-ja. Kur ky zgjedh F, 5, 15. Përsëri ke C-ja. Në të gjitha rastet, sido pra që të lojtari i dytë, D, E, F, çfarë do të zgjedhë, lojtari i parë ka strategji dominante C-n. Pse? Sepse në çdo rast jep dobi më të lartë se sa B-ja. 12 është më madhe se 6-a, 14 është më madhe se 13-a, 15 më madhe se 5-a. Pra jemi tek C. Do thotë çfarë? Lojtari i parë e eliminon strategjinë B. Lojtari i parë e eliminon strategjinë B sepse dominohet nga strategjia C. Kjo është e para. Mund ta shkruani këtë, unë s'kam vend, do më duhet letra, nuk po e shkruaj. Tani e ka radhë lojtari tjetër gjithmonë. Krahasojmë D me N. D-ja 7, E-ja 1. Në qoftë se ky zgjedh A, pra, në qoftë se lojtari i parë zgjedh A, dhe krahasojmë lojtarin strategjin D dhe strategjin E të lojtarit të dytë, 7, 1. Preferon D. Nëse ky zgjedh C, mos harroni që B-ja ka ikur nga ekuacioni tani. Nëse ky zgjedh C, 6, 14. Jemi tek E-ja. Ktu ke apo ky zgjedh A, ky do zgjedh D, ku ky zgjedh C, ky do zgjedh E. Që thotë çfarë? Nuk mund të vazhdojmë.
nuk eliminohet asnjëra. Ky krahasim nuk na jep rezultat. Çfarë do bëjmë? Krahasojmë n me f bi fjala. Mund të krahasojmë d me f, por krahasojmë n me f. Zgjidh A, lojtari parë zgjidh A, lojtari dytë 1-12 është tek F-ja, 12 është më e lartë, do bëjë 12 më lartë. Nëse ky zgjidh C, 14-15, A përsëri tek F-ja, se 14-15 është më e madhe se 14-a. Pra çfarë bën lojtari dytë? Lojtari dytë eliminon strategjinë E, sepse dominohet nga strategjia F. Dy resta pra keni shkruar deri tani në zgjidhjen e ushtrimit. Lojtari i parë eliminon strategjinë B sepse dominohet nga C-ja. Lojtari i dytë eliminon strategjinë E sepse dominohet nga F-ja. Vazhdojmë. E ka rënë përsëri lojtari i parë. Krahasojmë tash sigurisht A me C-n. S'kemë çfarë krahasojmë tjetër. 11-12, kur ky zgjedh D, pra jemi ke C-ja, 12 është më e madhe se 11-a. Kur ky zgjedh F, 8-15, A përsëri jemi ke C. 8 është më e vogël se 15-a. Pra, vazhdojmë rreshti i tretë i zgjidhjes, lojtari i parë eliminon strategjinë A sepse dominohet nga strategjia C. Dhe çka ka ngelur? Dyshi ka dispozicion D ose F, 6-15. 6 më vonë se 15. Lojtari i dytë eliminon strategjinë D sepse dominohet nga strategjia F. Dhe ekuilibri është profili C, F. Kjo është zgjidhja e kësaj loje. Pra ekuilibër C, F. Okej. Thelbi i kësaj ishte këtu. Që në qoftë se nuk kemi dominim, ose dominim të dobët, nuk mund të vazhdojmë me krahasimin. Në qoftë se në një rast, në vetëm një rast, ndryshon rada, më parë dominon të A-ja, tani dominon B-ja, atëherë nuk mund të bëjmë asnjë gjë përgjigje. Do ndalojmë aty, do shohim, do kapim dy strategji të tjera. Ja të shohim një rast tjetër. Në gjithë se ka pa qartësirat, mi shkrua një rrëdhen. Kemi të rastin këto. Tre strategji dispozicion se cili. A, B, C, D, E, F, nuk i kam shkruar të se s'kam hapsir. Duam që të gjejmë ekuilibrin. Nuk e di më duket se ndriçon pak këtu, ja shikojeni këtu afër, nuk e di a është më mirë apo jo. Këto janë shifrat. Do t'i them dhe unë shifrat. Shifrat janë këto. Dymbëdhjetë, dymbëdhjetë, një, dhjetë, një, dymbëdhjetë, zero, dhjetë, zero, njëmbëdhjetë, zero, dymbëdhjetë, një, dhjetë, zero, trembëdhjetë. Këto janë shifrat. Duam të gjejmë ekuilibrin e kësaj loje. Si që thash, ajo që bëjmë, është të krahasojmë strategjit. Krahasojmë strategjit. Ja qojmë, që të krahasojmë? Du krahasojmë A-n me C-n për shembull. A-n me C-n. Ka strategjia, që se kjo zhjet dën, 2-0. Jemi tek A-ja. Në që se kjo zgjedh E, 1-1 është një. Pra këtu dominon A-ja, në që se lutari e 2 zgjedh D, lutari pare ka se i dominante A-në,
Një kishë lojtari i dytë zgjedh E, kjo do A-ja bëhet dominante e dobët, sepse një është i një këtu, e në barabarta. Në qofë se kjo zgjedh F, 1, 0, përsëri tek A-ja. Pra qa bëjmë? Eliminojmë strategjin C, sepse dominohet dobët nga strategjia A. Pse është dominimi dobët? Sepse në një rast, kur kjo zgjedh E, në vetëm një rast, pra, kur ky zgjedh N, strategjia A i jep një të ndobi me strategjin C. Jo më pak, por të njëjtën. Në një rast. Në rastet e tjera, gjithmonë A-ja i jep dobi më të lartë. Prandaj, themi që dominimi është i dobët. Që do bëjmë lojtari i parë, do eliminoj strategjin C. Edhe i kështu, sepse do më duhet për sëri kjo gjë. E eliminohen një strategjin C. E kanë tëra lojtari dytë radhën. Surdo se ka rësem dën me fën. 12, 12, në qofë se kjo zjedh A, 12 me 12, njësoj, të bë 12, 11. Pra, dëja jep dobi më të larë. Me këtë rrasë farë temi, lojtari dytë eliminohen strategjin F, pse? Sepse dominohet dobët nga strategjia A. Okej. Okay. Janë, C-ja ka ikur dhe F-ja ka ikur. Vazhdoj, me kamë rrëzër i parë. A-ja dhe B-ja. Qësë kjo zjedh D është 2. 0, pra B-ja dominohet nga A-ja, në qofë se kjo zjedh E, 1, 0, përse i dominohet nga A-ja. Pra, në këtë rast, lojtari i par e eliminohet strategjin B, sepse dominohet nga strategjia A. Sa do për lojtari dytë? D dhe E, 12, 10. D-ja dominon N, pse sepse është 12 është më madhe se 10. Eliminon N dhe kemi ekuilibër A D. Ekuilibër pra i lojës është A D. Në dhe ju. Kjo ishte një mënyrë se si të zgjidhe loja. Mirë po, duke ditur që në bazë të krahasimeve që bëjmë, që i cilat janë arbitrare, krahasojmë A me B nëse A me C nësip nga teket neve. Në bazë të kryre krahasimeve, varet dhe rezultati, mund të qojmë diçka tjetër. Ajo diçka tjetër është kjo, që në qoftë se zgjedhim një rrugë tjetër për të zgjitur lojën, ekuilibri na dalë një tjetër. Ja të shohim pak më ndryshe këtë lojë. Pra jetëm ekuilibër A, D. Okay. Krahasojmë tani e marrë prapë nga lojtari i parë, dhe krahasojmë strategjin A me strategjin B. Në qofë se kjo zgjedh D, 2, 0, jemi ke A-ja, në qofë se kjo zgjedh E, 1, 0, jemi tek A-ja për sëri, në qofë se kjo zgjedh F, 1, 0, për sëri tek A-ja. Pra A-ja çfarë bën dominon strategjin B. Strategjia B eliminohet, sepse dominohet nga strategjia A. Iku B. Në të ajdujë shfarë përnë, krasonë dën me fën për shembu. 12, 12, jemi njësoj. 12, 11, jo më fali, kjo e iku, kemi hegjur përdo. 12, 12, jemi njësoj, kalëm tu. 12, 13, jemi tek fëja. Pra, fëja dominon strategjin D, dominon dopët sa dhjinte. Pra eliminohet nga D-ja eliminohet dominohet dopët nga F-ja. Se është dopët, sepse në rastin kur kjo zgjedh A, 12 me 12, është njësoj. Në rastin kur kjo zgjedh C, 12 me 13, është më mirë D-ja. Pra kjo eliminon A. Kjo ka eliminuar B-në më parë, e ka përsëri i pari, krahasojmë eliminon dën, jo anë, aja është akoma në lojë. Krahasojmë anë me cën, kjo është eliminuar,
A-ja me C-ja, 1, 1, është njësoj, 1, 0, 1 është më i mirë se 0, pra A-ja dominon dobët C-n. Eliminohet dhe C-ja, çfarë kanë dispozicion këtë lojtari tjetër? Kanë dispozicion E dhe F, vetëm A-ja është lojë për lojtarin e parë, pra 10, 12, 12 dominon, F-ja dominon, pra eliminohet kjo. Ja ku prit një kujtë për tjetër, A, F. Ajo për që duhet bëni, kur ju jepet një ushtetimi atil, është ky, kjo gjë. Të ndishti një rrugë, nëse nuk ju nxjerr në ekuilibër të ndishti një rrugë tjetër, pra të krahasoni sa të tjera, por në qofë se ju nxjerr në ekuilibër, përsëri të provoni me një rrugë tjetër. Një lojë mund të ketë shumë ekuilibra. Në qofë se më gjeni dy, atëherë jeni në rregull përsa i përket pikëve të ushtrimit. Pikët do i merrni të plota. Ja çojmë një alternativë tjetër. Lojtari i parë ka qenë A me B. 2 0 1 0 1 0. Lojtari i parë eliminon strategjin B. Lojtari i dytë D, E, F. 12, 10, krasem D me N. 12, 10, 12, 10. E-ja dominohet nga D-ja. Lojtari parë. A me C-n. 2, 0, 1, 0. Strategjia C dominohet nga strategjia A. Lojtari dytë. Dy alternativa. D, F. 12, 12. Njësoj. Nuk preferoj asnjërin më tepër sa tjetrën. Të dyja do zgjidhen. Ja ku dolën të dy ekuilibrat me një herë. Me një herë dolën dy ekuilibrat. Rruga që ndiqni, rruga që do të ndiqni, nga një herë ju anëzirë të dy ekuilibrat, nga një herë nuk ju anëzirë të dy. Duhet pra që të gjeni rrugë tjetër. Në që fëse ju anëzirë dy ekuilibrat me një herë, ati një regullë mos vazhdojnë më përgjithur për ushtrimin. Mund të ketë 3, mund të ketë 4 ekuilibra, mund të ketë dhe asnjë. Përsa i përket provimit, në ushtrimet atila, pyetja që do jepet, përdojit e atil, gjeni ekuilibrin ose ekuilibrat. Në qofë se ka një ekuilibr loja dhe keni gjetur do meni gjusën e pikve. Qofë se ka dy ekuilibra loja dhe keni gjetur një, atër do meni përseri gjusën e pikve. Qofë se ka më dy ekuilibra dhe keni gjetur dy ekuilibra, atër jeni në regu. Pra në qofë se një loj ka shumë ekuilibra dhe keni gjetur vetëm dy, atër do jeni në regu. Ju kam të njerë që libat e provimit dhe me libra hapur. Shumë që si do që tjetë edhe në qofë se bëjmë dhe online, nuk na shqetson shumë, sepse do t'ju qoj, do jeti formati i tezës, do jeti atil që mos keni shumë gjëra, mos keni si të kopioni me njëri tjetë, se do jenë pyte ndryshme. Do jeti edhe limiti kohorë, siguri që. Më pyet dikush në qofë se e fillon nga lojtari i dytë. Ta bëj pak më vonë këtë. Sepse, ose ja, i kam të shifrat. Dhe i dhe përsëri shifrat si qishin. Një sekundë i lutem.
Normalisht edhe po nisim nga lojtari i dytë, do na dalin të njëjtat rezultate. Ja të shohim. Tu është D-ja, E-ja dhe F-ja, A, B dhe C. E nisim lojtari i dytë. Çfarë krahasojmë? Krahasojmë D-n me N për shembull. 12, 10, D-ja, 12, 10, D-ja përsëri, 12, 10, përsëri D-ja. Çfarë bën? Lojtari i dytë elimino strategjin E, sepse dominohet nga strategjia D. Iku E-ja. E kam lartë parë. A dhe B bie fjala. 2-0, 1-0. Lojtari i parë elimino strategjin B, sepse dominohet nga strategjia A. Lojtari i dytë. 12, 12, 12, 13. Lojtari i dytë elimino strategjin D, sepse dominohet dobët nga strategjia F. Në asim këtë gjithë A, dobija është njëtë. Lojtari parë, A, C. 1-0. Do përfroj njëshin. Lojtari parë, eliminon strategjin C, sepse dobët strategjia A. Ekuilibri A, F. Nja ku gjithëm një nga do ekuilibri që gjithëm dhe më parë. Do përse gjithëm gjithëm rrug tjetë dhe mund të gjithëm dhe këtë besoj. Ja ta mendojmë. Po sigurisht mund ta gjejmë dhe këtë. Po i fshi, po ju shikoni shënimet e tua, po e bëj këtu sipër. Krahasojmë, e nisim lojtari. Krahasojmë, krahasojmë përsëri D-n me N bie fjala. D-ja dominon N ka më parë. Pra E-ja eliminohet. Lojtari i parë krahason A me C. 2-0, jemi dhe A-ja, 1-0, jemi dhe A-ja përsi, pra eliminon këtë, ky eliminon, sën, ky ka eliminuar N. E ka lëtare 2 të pastaj, prap, 12, 12, indiferent. Lëtare i parë, 2-0, 1-0, eliminon B-n. Kush është problemi këtu? Problemi në këtë rast, kështu si e zgjodha unë, kështu si e cieca unë, është ky. Që vim në një rast, në një pikë ku lojtari parë, lojtari dytë është indiferent, nuk ka çfarë zgjedhi, 12 12. Më falni, nuk është ashtu, ishte edhe B-ja, nuk ishte ashtu B-ja. Pra jemi përsëri tek lojtari i nuk është indiferent lojtari i dytë. Është eliminuar C-ja dhe E-ja. Krahasojmë D-n me F-n, po përsëris, krahasojmë D-n me F-n. Ku ky zgjedh A është 12 me 12, është indiferent lojtari i dytë, por ku ky zgjedh B 12 11. Në këtë lëmë shikon nga trop nuk e pash bën. 12 me 11. Pra lojtari i dytë çfarë do bëjë? Do eliminoj F-n, sepse dominohet dobët nga D-ja. 12 12, 12 11. Lojtari A ka të thonë 2 ose A dhe B, lojtari i parë ka A dhe B në dispozicion. 2-0, do eliminoj këtë, e do mbrim në ekuilibër A-D. Ja ku dojnë përsëri 2 ekuilibra që gjetëm dhe më parë. Nuk është e thënë që duke gjetur të, duke zhjetë gjetur të dyja, duke marrë të dyja rrugët, do të arrini në të njëtat ekuilibra. Jo, nuk ka shu. Mund të ndodhë ajo që ajo që më dojnë më parë, o fjesht nuk e pash të B, që ishte këtu, por mund të jetë e vërtet rasti i tillë real që nga lojtari i dytë mos kesh çfarë zgjidhësh, jetë jetë indiferent. Atëherë do ta ndërdaloni aty, nuk mund të kaloni përsëri tek lojtari i parë. Ky është problemi. Në qoftë se dikush, do të thënë një herë i parë, një herë i dytë. Thotë dikush ja nuk duket qartë. I bie drita. Shiko, dëgjoj, lutem shikoni ato shikoni shënimet tuaja dhe dëgjoni zërin tim. Nuk kam se dhe bëj, duhet, por nuk patë shumë dritë, pastaj është pun dreqi. Mund të afrëm i të afrë, por kam shkara në video, kam bërë lëmë sani. Kur të dëgjoni, dhe do të keni nga YouTube, dhe do të janë njësë përsëri leksioni, e sotëm. Kur të keni në atje, mund të të shikët shoni shifrat fillimisht, dhe dëgjoni zërin dhe të më ndiqni pa parë këta me i fjallë.
Shikoni ato shifra. E ktheni atë përsëri në YouTube që të mos keni kjo probleme. Kjo është një avantazh i YouTube-it, që mund ta kthejmë, mund ta shkojmë, kurse avantazhi i Zoom apo i Meet, të platformave tjera janë që thjesht flet në atë kohë. Po e mira e kësaj është që e kemi edhe regjistruar. Prandaj besoj se më mirë të vazhdojmë me këtë në YouTube-in. Okej, pra thelbi i kësaj gjëje është ky. Ky është kjo gjë. Që së pari nuk është e thënë që një lojë të ketë një ekuilibër. Mund të ketë më tepër se një ekuilibër. Për të arritur, për të gjetur ekuilibrin ose ekuilibra, çfarë duhet bëni? Të krahasoni strategjinë. Krahasoni an me bën për shemb. Nuk eci, nuk pati dominim ose dominim të dobët, e leni, krahasoni bën me cën. Nëse nuk ka përsëri dominim dobët, krahasoni an me cën. Nëse përsëri nuk gjeni asnjë gjë, atëherë kaloni nga lojtari i dytë. Krahasoni dën me en. Nëse zgjeni gjë, dën me fën. Nëse zgjeni gjë, en me fën. Shanset janë që një ekuilibër, pra të keni gjeni një rrugë dalje, të keni një dominim ose një dominim të dobët. Detajisht më ndodha asnjëherë në fjalë të mos ketë asnjë mos vazhdoj fare loja. Normal do vazhdoj, sa më të ato shifra i zgjidhen normalisht të japin një të nxjerrin diku, të japin një rezultat. Krahasojmë strategjitë, eliminojmë dhe gradualisht pra mbërrim në ekuilibër. Keni parasysh që një gabim që bëhet vazhdimisht. Filloni dhe e kapni nga lojtari i parë. Krahasoni anë me bën lojtari i parë, elmen bën për shemb. Pastaj krahasoni anë me C-n, elmoni C-n dhe gjeni anë. Jo, nuk bëhet kështu. Do bëj një lëvizje njëri, një lëvizje tjetri. Mund t'ju dali e sakt nëse vazhdoni kështu, por nuk duhet, procedura nuk është e sakt. Thjesht rastisi që doli ushtrimi normal, i sakt. Një herë njëri, edhe një herë. Ja të shohim një lojë tjetër. Tani. Lutem shumë, nuk e shkruajte unë zgjidhjen e kësaj, e këtyre që të bëmë, nuk e shkruajte në tabelë, lutem shkruaj në juve që të përmirësoni, që të merrni dorën. Lojtari L1 eliminon D sepse do të mundsoj avi fjala, bëja ku jum çfarë. Nuk e shkruajte unë këtu që duke i qartë ushtrimi sepse nuk kam mjekesha, nuk kam ngjitse. E nuk e kthej dot letrën mbrapsht. Ose edhe po e ktheva nuk do mbajte. Shpresoj jam tjetër të kem gjetë diçka. Ata i thonë çimçakis nga mbrapa. Pra kemi këtë situatën këtu. A B C D E F. Tu është lojtari i dytë, tu është lojtari i parë. Kemi këto shifra supozojmë. 7 6 2 2 6 2, 2, 3, 3, 2, 2, 2, 2, 7, 6, 7. Duhem të gjejmë ekuilibrin e kësaj loje. Ja të shojmë. Lojra me shumë shpërblimi 0, që përdorëm metodën minimax për t'i zgjidhur, me qënë dhe parë, kemë këto lojë lërësh, jo me shumë shpërblimi 0, që të cilat i zgjidhim në mënyrë në përmjet eliminimit një pasajnë të strategjive të dominuara, ose dominuara dobet.
Atë metodë përdorim ne, sepse nuk është lëmë shfrytëzim. Zero. Do më lëmë gjejmë ekuilibrin. Çfarë bëjmë? Dashëm parë kapim dyrë. Strategji dhe i krahasojmë. Supozojmë se krahasojmë an me b. An me b. Ku ky është d 7 2. Preferojmë an. Ku ky është e 2 3 preferojmë b. Nuk vazhdojmë me tutje sepse nuk ja vlen, nuk mund të eliminojmë gjë. A-ja nuk e dominon B-n dhe nuk e dominon as dobët B-n. Pra, vazhdojmë krahasojmë an C-n bi fjallë. 7, 6, jemi tek A-ja, ku ky zgjedh e 2, 2, është dominimi dobët përse rjas, pra përse preferim an, ku ky zgjedh F, 6, 7, jemi tek C-ja, përse rin ngrejmë duart lartë, se nuk kemi çfarë të bëjmë. Na kanë gjetur vetëm një strategji, një alternativë, krahasojmë B-n me C-n. 2, 6, jemi C-ja, 3, 2, jemi ke B-ja. Përsëri nuk ja dolim. Nuk kemi mundësi të eliminojmë asnjë strategji. Kalojmë tek lojtari i dytë. Lojtari i dytë, ku ky zgjedh A, krahasojmë D-n me N për shembull. 6 me 2, jemi tek D-ja, ku ky zgjedh B, 2 me 3, jemi tek E-ja. Ndalojmë dhe nuk vazhdojmë më tutje, sepse s'ka kuptim. Nuk ka dominim, as dominim të dobët, në asnjë rast. Pra nuk eliminohet. Krahasojmë E-n me F-n, bie fjala. 7, jemi tek F-ja. 3, 2, jemi tek E-ja. Përse nuk vazhdojmë më, nuk ka dominim. Nuk avancove. E vetë një alternativ që në kam betur, është të krahasojmë D-n me F-n. 6, 7, jemi të F-ja, 2, 2, tani F-ja dominon dobët, më parë dominonte, ku ky zgjedh A dominon, ku ky A dhe B dominon dobët, se 2 dhe 2 është njësoj, ku ky zgjedh S, 7, 6, nuk ka dominim, nuk ka as dominim të dobët, se të 7 është D-ja më e mirë. Qa bëjmë në këtë rast? Nuk kemi mundësi të vazhdojmë duke u bazuar në çfarë kemi mësuar deri tani. Duhet të shohim një diçka tjetër. Ta shqyrtojmë këtë situatë nëpërmjet një mënyre tjetër. Si sot kolegja juaj, do mundohemi të gjejmë përgjigjen më të mirë. Qa është ideja e përgjigjes më të mirë? Ideja e përgjigjes më të mirë është që fare thjesht, fillojmë dhe supozojmë se çfarë do zgjedhë kundërshtari. Çfarë do zgjedhë kundërshtari? Supozojmë se lojtari i parë mendon cila është në qoftë se mendon lojtari i parë, në qoftë se lojtari i kundërshtar zgjedh D, cila është përgjigjja ime më e mirë. Në qoftë se ky zgjedh D ka 7, 2 ose 6. 7-a, 2-shi, 6-a, pra do preferoj 7. Që ta kemi vizualisht më të qartë përgjigjen, idenë e përgjigjes më të mirë e shënojmë me një kryq këtu. E një kryq të vogël tek numri mbi numër, tek qelia. Pra në qoftë se lojtari i parë, lojtari i dytë zgjedh D, lojtari i parë thot unë do zgjedh A. Në qoftë se lojtari i dytë zgjedh E, që do zgjedh lojtari i parë? 2, 3, 2. 3 që është me i mirë, pra në qoftë se ky zgjedh E, lojtari i parë do zgjedhi B.
Në qofë se lojtari i 2 zjedh F, 6, 2, 7, 7 është më e mira, këtë do zjedh i F. Ja, u bëm përgjigjet më të mira të lojtarit. Lojtari parë, për lojtarin e parë, këto po lojtari i dytë, lojtari i dytë mendon logjikon një gjë. Që lojtari i parë zgjedh A, përgjigjja ime më e mirë është 6 2 7. 7 është më mirë, tu vëmë një pikë. Kryq këtë pikë këtë. Kur lojtari i dytë zgjedh B, 2 3 2 3 është më mirë. Kur lojtari i dytë zgjedh C, 7, 2, 6, 7 është më mirë. Pyetje. Deri tani. Çfarë kemi bërë? Ju si keni pyetje më shumë, ja? Ta tek C-ja. Për lojtarin e parë apo për lojtarin e dytë? C-ja i përket lojtarit të parë. Normalisht 7-a këtu është e lojtarit të dytë, 6-a është lojtarit të parë. Kurse këtu 7-a është lojtarit të parë, 6-a është lojtarit të dytë. Shifrat e para janë për këto këtej, shifrat e dytë janë për këto këtej. Tek F më thoni që F nuk marim 7, 2, 6. 7, 2, 6. Këtë po më thoni. Në qofë se ta them dhe njerë se më dështë të nga trova dhëmë, po e them dhe njerë. Kemi këtë lojtari dytë. Në qofë se lojtari parë zgjedh A, cila është përgjigjja ti më e mirë? O 6, o 2, o 7. 7 është të përgjigjja ti më e mirë. Në qofë se lojtari 2 zgjedh B, 2-shi, 3-shi, ose 2-shi. 2 jep D-ja, 3 jep E-ja, 2 jep F-ja. 3-shin do zgjedhi. Në qofë se, kjo jep 7, E jep 2, F-ja jep 6. 7 është përgjigjja e tij më e mirë. Por po them edhe për lojtarin e parë, lojtari i parë nëse ky zgjedh D 7 2 6, to krasë, 7 është më e mira. Nëse ky zgjedh E 2 3 2, B është më e mira. Pra, ky treshi, nëse ky zgjedh F 6 2 7, 7 është më e mira. Tek lojtari i dytë më thoni zgjidhen horizontalisht, tek lojtari i parë vertikalisht. Po po hallakasin e mor. Kështu se po e them unë tani. Krahasojmë me këtë strategji, lojtari i parë A me B. Sa do krahasojmë A me B? Shifrat e lojtarit të parë me shifrat e lojtarit të parë nga strategjia A, lojtarit të parë nga strategjia B. Këto janë parat, a, një, kjo dhe kjo, kjo dhe kjo, kjo dhe kjo, këto dhe krasen. Për lojtarin tjetër, vertikalisht, dën me e për shembull, 6 krasen me 2-shin, 2-shin me 3-shin, 7 me 2-shin. Do të arishë, do të shikoj shpyt video në njerë, se do shtë kam bëra unë gabim, po këse thelë bërë shkyt të që bërë thamë. E-ja dhe F-ja, 2-shin me 7-ën, 3-shin me 2-shin, 2-shin me 6-ën. B-ja me C-ja, 2-shin me 6-ën, 3-shin me 2-shin, 2-shin me 7-ën. Më shkruani, ju lutem se mos shpërqendrohemi, në qoftë se kam bërë diçka gabim, më shkruani dhe më thoni ku që ta rishqyroj të ta rishoh. Pra, çfarë kemi gjetur këtu?
kemi gjetur çfarë cilat janë përgjigjet më të mira secili lojtar duke marrë parasysh çfarë bëri lojtari tjetër. Këtë kemi gjetur. Ne të shohim tani për idenë e ekuilibrit. Ideja e ekuilibrit është kjo. Nuk kemi më ekuilibër strategjisht dominante. Nuk e më ekuilibër strategjisht dominante, e as strategjisht dominante të dobta. Tani ekuilibri, kemi një koncept tjetër të ekuilibrit. Do shohim pas pak. Po tashi pak. Çfarë është dobta? Kjo ide e përgjigjes më të mirë ka të bëjë me idenë e pritshmërive. Çfarë pres unë se do bëj lojtari tjetër? Supozojmë se lojtari i parë zgjodhi strategjin A. Kjo strategji A. E pyesim përse zgjodhi strategjin A. Sepse do thotë, mendova se lojtari i dytë do zgjidhi D. Ndoshta vërtet lojtari i dytë mund të zgjidhë. Por do jetë ekuilibri ai? Çfarë është ekuilibri? Ideja e ekuilibrit është tregon një qëndrueshmëri. Unë zgjodha këtë sepse ajo më intereson, e nuk luaj nga vendi, ky është elbi. Nuk bëhem pishman për zgjedhjen që bëra. Nuk luaj fare nga vendi. Pra, këtu, në qoftë se ky zgjodhi A-n dhe ky zgjodhi D-n, ky do në rregull, se ky ka thënë për një kinë di më të mirë, an. Lojtari i dytë do bëhet pishman, do të dojë të ndryshojë strategji. Pse? Sepse thot. Shikoni këtu, nëse ky zgjedh A, mu nuk më intereson D-ja, më intereson F-ja. F-ja më jep 7. Jo D-ja, po F-ja. Pra ky do bëhet pishman. Çfarë do të thotë? Kjo do thot që do të donte të ndryshon të strategji. E ndryshoj strategji. Shkoj këtu. Po kjo që do bënde, do ishte i knaqur me anë që bëri. Nuk do ishte fare i knaqur. Pse? Sepse thot, shiko thot, me qofë të kjo zjetë fë, në sënë cëja. Nga fëja marë 6, nga aja marë 6, nga cëja marë 7, ku kjo zjetë fënë. Do preferoj të sënë. Pra ky do ndryshoj strategji tani, do zgjedh C. Në qoftë se ky ndryshon strategji, do zgjedh C. Çfarë do bëj këtu rikë F-ja? F-ja jep 6, jo do thot, po zgjodh ky C, unë do zgjedh D, që më jep 7. Po qoftë se ky zgjedh D, do të arrij pa të zgjedh A, që edhe ai jep 7, jo 6 sa jep C-ja. Shikoni pra si bëhen pishman se cili me radhë njëri pas tjetëri. Pendohen për zgjedhjen që bën. Dhe kjo pendes shpreh qartë faktin që nuk mund të kemi ekuilibër. Nuk mund të kemi të qartë. Nuk mund të bëhet pra as njëri nga këto. Shikoni pak karakteristikat e profilit B, E. Profili B, E. Që ka karakteristike? Karakteristikë faktin që parë, duke parashikuar që do bëjë kundërshtari, dhe duke dhënë përgjigje më të mirë, çfarë ndodh, çfarë bëhet? Bëhet pikërisht arritja në ekuilibër. Çfarë është ekuilibër? Përgjigjja ime më e mirë, mos harroni që shenjat janë përgjigjet më të mira. Përgjigjja ime më e mirë kundrejt përgjigjes së tjetrit më të mirë. Pa shikoni se do thonë. Supozojmë se lojtari i parë bëhet pishman, do të dojë të ndryshojë strategji, kur ky ka zgjat E. Ky zgjodhi E. Do të çojë ke A-ja, treshi bëhet dysh. Jo, do të preferoj treshin.
Në shoket C-ja, 3 që bëhet 2 përsëri, jo përsëri është që B-ja. Pra nuk ndryshon kë. E njëta gjithë në lojtarin tjetër. Nga 3-shi, 2-sh. E D. Po do shkoj ke F-ja, nga 3-shi, 2-sh përsëri, jo. Pra nuk do, nuk ka dëshirë, nuk ka arsye pse të devijojë nga zgjedhja që bëri. Zgjedhja e lojtarit parë, zgjedhja më e mirë e lojtarit parë dhe zgjedhja më e mirë e lojtarit dytë. Përgjigja më e mirë e lojtarit parë dhe përgjigja më e mirë e lojtarit dytë. Ky quhet ekuilibri nash. Ekuilibri nash, pra është përgjigja ime më e mirë kundrejt përgjigjes më të mirë të tjetrit. Çfarë thotë se kemi zgjedhur pra, kemi një ekuilibër përgjigjesh më të mira. Përgjigja ime më e mirë është në njëjtën kohë përgjigja e tjetrit më e mirë. Ky quhet ekuilibër nash. Për ta zgjedhur këtë gjë, si do zgjidhet kjo kur të keni pyetje, gjeni ekuilibrin ose ekuilibrat nash. Çfarë bëni? Fare thjesht. P, përgjigja më e mirë e lojtarit parë, kur lojtari i dytë zgjedh, do të thotë lojtari i parë. P, M e njëshit. Përgjigja më e mirë e lojtarit parë, kur lojtari i dytë zgjedh. D, baraz, cila është përgjigja më e mirë e lojtarit parë? A-ja, kur zgjedh D, 7, 2, 6, është A-ja. Përgjigja më e mirë e lojtarit parë kur tjetri zgjedh E është B-ja. PMM e lojtarit parë kur ky zgjedh F është C-ja. Vazhdojmë me lojtarin e dytë. Kur lojtari i parë zgjedh A, kur ky zgjedh A është F-ja. Kur ky zgjedh B është E-ja. Kur ky zgjedh C është D-ja. Shikoni këtu. Përgjigja më e mirë e parë kur dyti zgjedh E është B, përgjigja më e mirë tani kur tjetri zgjedh B është E. Ekuilibër nash B E. Kjo është zgjidhur plotësisht. Kjo është e zgjidhur plotësisht. Është zgjidhje e sakt. Kaj duhet? Kjo është e njëherët. Lëtajnë e dytë. Pyetje nga dikush, mund të ndodhë që shenjat të jenë bashk në shumë kuti, sigurisht, edhe gjitha këtë në ekuilibra. Ekuilibra nash. Këtë i parasysh që të jenë të sakta, e të sakta vendosja e shenjat, mos arroni vigi. Edhe njëherë, përgjigja më e mirë e tajtë parë, kur lëtaj 2 zjetë D është A-ja, A-ja është përgjigja ti më e mirë, kur kjo zjetë D, ky do zgjedhi A se ka 7 nuk që e preferon. Vizualisht ju ndihmojnë shenjat. Kur lojtari i parë, përgjigja më e mirë lojtarit i parë, kur zgjedh ky zgjedh E, është B, ja tham, se ashtu, B. Përgjigja më e mirë lojtarit i parë, kur lojtari i kundërta zgjedh F, është këtu. Për lojtarin e dytë, përgjigja më e mirë lojtarit i dytë e dyshit, kur zgjedh A, është F-ja, F-ja jep. Të vimë të lartë.
Përgjigja më e mirë lojtari i dytë kur ky zgjedh bën, lojtari i parë zgjedh bën është E-ja, E-ja. Kur ky zgjedh C, D-ja. Kur ky zgjedh C, 7-a këtu i bie ke D-ja. Pra ekuilibri mash i kësaj loje është profili BE. Kaq konsiderohet si zgjidhje e lojës, zgjidhje e saktë. Pra loja ushtrimi me të gjitha pikët. Nuk dhe a keni pyetje për këtë gjë apo jo. Do vazhdojmë edhe javën tjetër me ekuilibrin nash. Edhe shohim sa do të zgjasi. Në këtë leksion do t'ju bëj vetëm thelbi të tyre për cilat do keni të cilat do keni prodhim. Nuk mund t'i bëjmë të gjitha, se sigurisht atë kemi mjetët, duhet tabele, duhet një qere gjera. Nese. Ja të shohim. Diçka tjetër. Kemi këtë lojën. Një mëdhjet, një mëdhjet, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Në tonë të gjemë. Ekuilibri nash. Dojmë përgjigje më të mira. Përgjigje më të mira. Nëse ky zgjedh C, 11-4, ke 11 emi. Nëse ky zgjedh 4-4 është njësoj, 4-4 njësoj, të dyja njësoj të mira, ja. Kalojmë në tjetër, tjetër, nëse ky zgjedh A, 4, 12, një pikë atje, në qoftë se ky zgjedh B, 4-4. Pak a shumë kjo është. Cilë është ekuilibri? Ku janë shenjat? Profili A, C, profili B, D. Kalojmë me dy ekuilibra nash. Profili AC dhe profili BD. Shikoni pra që këtu ku kemi 2-4, 4-4, njësoj janë ato. Të dyja përgjigjet më të mira, të dyja të zgjedhim. Pra këtu kemi dy ekuilibra nash. Këtu është 11-12, këtu është 4-4. Normalisht, lojtarët do të donin të mbërinë kjo ekuilibri këtu, 11-12. Më lartë, do bia është më e lartë për secilin. E shoh që zallohet, shkruani ato, shkruani dhe... Hajde Allah, mësaj.
11, 12, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Cili është ekuilibri nash? Përgjigja më e mirë lojtarit parë, kur lojtari i dytë zgjedh C, është A-ja. Përgjigja më e mirë. Ja ta shënoj pak këtu. P-M-M e njëshit. Kur ky zgjedh C, baraz A. P-M-M e njëshit. Kur ky zgjedh D, është edhe A-ja edhe B-ja. Pra dhe A presje B. Përgjigja më e mirë e dyshit.